Napoli ka pësuar humbjen e parë në kampionatin italian në javën e 16, ku unë poshtë nga Interi me rezultatin minimal. Zikal të patën më pak rast e shënimi me Napolin që zhvilloj lojën e ti karakteristike, por pa mundur do të marë pik. Heroi milanezve ishte Dzeko, i cili ktheu në gol krosimin e Di Marcos. Fitore regjistroi dhe Juventusi në përballjen me Cremonese, ndërsa goli vetëm u shënua nga Milik. Bardezin vjoj në Turin e mirë duke unqitu në vendin e 3 në tabelën e klasifikimit. Milan i Stefano Pioli të nisi mbarë për vitin 2023 me një Leao në superform që shënoj dhe ndaj Salernitanës, ku Qezin fitua 1-2, ndërko goli 2 terdi nga mesfushori Tonali. Goli Pellegrinit i mjaftoi Romës të dilte me kokën lart nga Olimpico duke mposhtur Bolonjan, teksa rikthehet tek fitoria pas dy barazimesh radhazi. Kampionati italian vjen të udhëhiqet nga Napoli, teksa pas tivin Milan, Juventus dhe Inter. Sa i përket listës së golashënuesve, në krye qëndron Osimhen, më pas Zola, Arnautovic dhe Leao.